Sot jemi mbledhur këtu që të prezantojmë edhe një program të rëndësishëm atë të mbrojtjes së konsumatorëve të cenueshëm. Programi që po e prezantojmë sot, që do të zbatohet nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, ka në fokus subvencionimin e faturës energjisë elektrike për familjet, të cilat kualifikohen si konsumator të cenueshëm të energjisë elektrike. Fokus të veçantë në këtë program do të kenë grupet caktuara të shoqërisë, si personat me aftësi të kufizuara, prindrit vetushqyes dhe pensionistët që jetojnë vetëm. Programi për mbrojtjen e konsumatorëve të cenueshëm është program një vjeçar, i cili fokusohet në subvencionimin e faturave të energjisë elektrike për konsumatorët e cenueshëm të hyrat mesatare mujore të cilëve janë nën 150 euro për antar të familjes. Një subvencionim i tillë do të ulë direkt barrën financiare që kanë këto familje nga konsumi i energjisë elektrike dhe do të sigurojë njëkohësisht që këto familje do të kenë furnizim të përballueshëm me energji elektrike, sidomos gjatë periudhës së dimrit, kur furnizimi me energji elektrike është shumë i rëndësishëm. Programi më saktësisht parasheh që gjitha familjet, të cilat mesatarisht kanë më pak se 150 euro të ardhura mujore për antar të familjes, pra nëse një familje ka 4 antar, parashihet që nëse i ka më pak se 600 euro të ardhura mujore mesatare, mund të kualifikohet për programin, dhe shuma e subvencionimit, pastaj do të mvarët varsisht se sa më pak se sa pragu i nevojshëm merë. Ta zëmë nëse një familje është me 4 antar dhe do të duhet i kishte minimumi 600 euro për të konsideru mbi pragun e varfris që është i përlogaritur në 5 euro në ditë pra mesatar, dhe ka të ardhura prej 300 euro e familje, i bie që për gjysmën, pra për 50%, e përfito shumën e subvencionit. Nëse nuk ka të ardhura fare, pra është në skemat ndihmës sociale apo në ndonjë form tjetër nuk ka të ardhura, atëherë përfiton subvencionin e plot. Kurse shumë e subvencionit të plot, pra është para par edhe me ligjin që parashiet të jetë 75 kWh për muaj për antar të familjes, mirë po ne kemë para pa që në program të marrin parasysh edhe sezonalitetin. Pra marrë parasysh që muajve të dimrit ka konsum, apo rritët konsumi energjisë elektrike kryesisht për shkak të ndrohjes, pra është paraparë dhe mundësia që të zhvendoset, pra apo të koncentrohet edhe pagesa e subvencionit gjatë muajve të dimrit në mënyrë që të jetë më e përballueshme edhe fatura e muajve të dimrit. The EU, the European Union remains committed to support the Kosovo in the energy transition in line with the commitments of the energy community as well on the implementation of the green agenda. Successful implementation of the energy support package and for making the energy more affordable for all citizens. Thank you very much. Energy bills and home heating. Even small price increases threaten these households' ability to meet basic needs. That is where social protection programs play an important role in safeguarding the poorest and most vulnerable. We expect that the program launched today will benefit them too, so that they can better cope with the current situation with inflation. A World Bank Finance Reform Project is currently supporting strengthening of the social assistance system through investments in the social assistance scheme delivery and increase of the value of social assistance scheme benefits to mitigate the economic impacts of the unfolding crisis facing Kosovo.